Ti shirë rob, ka si kalo Ju zoti kështu si. lutem, a ka ndonjë, ju lutem. Ka si kalo zoti kështu ato. Sa të keqe janë, sa i keq. Oh, zemër Fragolina. Oh, more. Fragolina, faleminderit, zemër, grazie. Ua! Të qiu rob! Ty dhe Fragolinës, ua me vetulla të bashkuara, bashkim familjar. O karmallim ti. O Dubai, o ti shtof zoti, o drit. Y, ja varet urin të fare. Trashar, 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 Ja varet urin të fare. Gjua një tren o shtëpi, E ke mirë sa gjua trash, një tren. Fragolina. Gjua një tren të Ke lutem. mirë trash, ke mirë O trash, ke Dubai. mirë trash, ke mirë trash, forca. O Dubai, më gjua Trashar, një trash, tren të trashar, trash, trashar, lutem. trash, forca. Ja varet, ja varet urin të kurvës. Trash, trashar, trash, forca. Pak të varura i ka, pak ja varet ti. Tamam si gjyshe. Ik, me se unë tall karën me të barbonin, unë tall rroçkën me të emi. Po shumë i pabes është, nuk mund t'i tregosh sekret askujt. Shumë, shumë i pabes pas ka qenë. Më trego ka mund sa le ka në bankë, të hongër të mortë, ja, budallaqe. Sa le ka thënë ai? Nuk e di sa ka thonë, sa s'me me se e kam thonë atit me thonë drejtën. Amore, Fragolina zemër. Do hapëm zorrat unë me Klevisin, a të hungër dreqe. O Ermelinda! Thuaj më gjuaj edhe një tren, të lutem moj motra ime, edhe një tren, ja në shakarin. Bëshimin të këtë të pesë, të tre. Unë ti dhe Amerikani, do qemi, gype, Ta jep gype, Anushi si gype, duket gype. ajo moderatorja Do vet. të dyjave Anushi ajo. dashnorja vet, Anushi. Një në ajo gojë, një në këtarja. fill. Merë në qafë gocën e huaj, ajo copa fshatare nga Elbasani, tu marrë në qafë gocën e huaj, tu e tradhtu 1 milion herë me ferma tjera. O, Anushi, hap syt, oj kare, dashnorja Klevisit ajo është, se kështu e dona i për t'ja qirë, optë është. Kush? Pa janë nxjerrë gjithë zeza, s'kam për të Kush është ngel. dashnorja e Klevisit? Kush? Anushi mi, moderatorja vet, Anushi. Budallaq, gjithmonë tu ngacmu gocat e tjera, tu marrë në qafë të fshatarën e shkret. Tu i shku kjo në shtëpi me zër. As nuk e don. I thash pse se le gocën e botës, se tallkaren me të. Pisa me pisa njës, unë ka thonë, Zoti ta qon si e meriton jetë. E më na gjurën e gjë se Zoti keni nuk lekë e le. nga Amerika, po. Kare. E kalo Zoti jetim. Jetim u patë nona ime më sham, thanë shan, sot zjemi nesër pajtohemi, prise jeta është e gjatë, po ata e kalon mes rrugës si mut, që i vogël, rop shi mashkull. Për mena i none babe lek, qifsha rop. Nona ime shu është skizofrene, s'ka gjo, tash i zihemi, mas 2 vjet kush e di pajtohena. Ec, ec, atë punë kemi na. Se vras menjën unë. Rëndësi ka t'je mirë unë me fmijt. Po ai ka. Legeni mutit. Ja tregoj sekretet e vet unë kur shante nonën e vet e ka mamën kurve? Ata tregoj unë sekretet e tuaja robshi mashkullu? Qifsha motrën? Robi pa bes. E kisha nonën kurv, tha kam rraf nonën time, tha se ishe kurv. Qifsha rob. Ta din gjithë historinë tate, mër pisa njës. Mos më mane për gojë mu se të fulliq mirë unë ty. E kishe nonën buqe, tu ushqine për mullara ne. Ja, Ua, qa historia thua, Klevisit. Qifsha rob. Ua, qa dhe. Unë ja thash çu, po mirë, ajo e re ishe se ishe 35 vjeçe se sa ishe. E thash se le edhe unë 35 vjeçe edhe unë du rros, se s'du du dashnorën. Ja, po do haj dashnor ajo tha. Unë të majt dele, të majt lopat, kjo duke u qina për mullar. Imagjino, qa kare. Ua, ua, Genta Gjalpi. E po ta shikshu është. Kur më man mu në përgojt, nxjerr mu sekretet e mia, jo leku, jo preshi. Do shi roptun. Do degjeneroj mirën. Pis kur ishi mutit. Sa njeri negativ. Ma shumë i pabes është ky biri Arbi, e kam fjalën për këtë personi që po komenton këtu Le lart. që zihem unë me Miguelin kështu. Ky malli që duket i urtë, ky është ma bespremi, ky është ma i legeni, se ky duket si viktim. Viktimizos, kështu bën ai. Ne. A kena pagesa, kena. Ishe Konstantin aty vetëm të fol pagesa, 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 pagesa. Do burri huj lek, do burri huj lek, vetëm si e si që t'i gjunte ai me tall karen me atë. O byllshim, ai është mashtrus o kar. Ai do vetëm t'i marrë lek karave duke bo si viktim. Unë paktën e them troç, unë me vërtet du lek, po unë nuk them që unë po i çoj këtu, po i çoj aty. Unë shijoj jetën o vlla, shijoj jetën troç. O fragolina, more mio. Ma. Na të shifsha mbyth. Amore mio, zemra ime, no. Është hau e degjenerovi. Shok, a ku ka shok kjo se i shive rapti? Mua. Ua. Nuk ka shoqëri këtu në TikTok, nuk o fajim, se unë i kam bo vetëm mirë këtyrve njerëzve. Unë vetëm mirë. Ato që më shajnë mu bukën time. Ato që më shajnë mu bukën time, respektin tim, ja qifsha rob mu në pisa, ja kam heq fëmis tim. Qifsha rob, kena flit, thash katër veta me një kërvat. Se e dia unë katër veta, si me flit katër veta këtu. Se e dia që ishe motor i shirë, se unë 30 euro me ja pagu një dhomë hoteli e kam. I kam, po unë e di që ai është motor qirë, pranaj se pagujta hotelin. I thash, po doni, hajde në shtëpi time, i thash, me mos i lër rrugëve. Ti pagujën hotel atyreve, ato janë për të qirë rob mi? Herdysh, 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 herdysh. Po është herdysh o grupi, kemi herdysh. Sa ka E kemi herdysh o grupi, kemi herdysh. E kemi herdysh o grupi, e kemi herdysh. Forca. Motra, sa ka gjujt o fragolina Forca. Sa familjen brin pidhit o i kurv. Ua, o të lumt roçka. Ua. A shef me genta, si bëhet leku? Ua. Ua. Pa futën Forca. karigoj me ropqire. E, ma atë se thot kjo i qive ropt. A bash me Ermelinda se Kush shkove. bë presion? Bë presion Po, Klevisi, shumë- Klevisi ti shumë- merret shumë lart. goja. more. Klevisi ti merret goja me i shku shtëpi me i dhon dy lapra. Pa, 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 pa. Po e ga se Ajo. të qiva rob mu pidh. Të dua shumë, ua, sa kohë kisha pa parë Viktima, dishte. bë burri si viktima, bë Bë si robi mirë gjoja. 10 pikë, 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 10 pikë. Pa pra shifni lojën, a rrujtët kare. Në kthesë shpirt, Duan direkt. fam, duan fam ato kopilat e, e, e Korçës, duan fam. Pranaj edhe Aleksi nuk janë 10 mo, Kozaku, asnjë si janë 10, se janë motor qira janë. Yes. Bravo. Mos i përmen, hec, qifsha ropt. Barbonat. Herë trashë grupi, amano grupi se 1000 pikë janë, amano, Ku e keni fragolina ato more. ropqire e mutit? Ku është Mos ajo u fragolina dorëzoj kurva? zemër. Ku është ajo ropqire e mutit, more? Osher trash, osher trash, osher trash, osher trash, osher trash, osher trash. Ja, family Osher trash, first. osher trash, osher Ka lënë trash. koment. Mas, osher trash. Osher trash. Zoti ju shtoft, Pa, e thot kemi njëra herë kush trash, të përton o me grupi. Lisën. E Vetëm kemi herë trash, o grupi, e kemi herë trash. O zemër, shumë shumë faleminderit. E kemi herë trash, o grupi, e kemi herë trash, o grupi, hajde një. Ku i ke shokët moj? E kemi herë trash, e kemi herë trash, o Ku grupi, e ke hajde. Fragolinën moj? 1000 pikë janë më zemra. Ku është Fragolina? O, është herë trash, o grupi, e kemi herë trash, hajde, hajde, Frago, hajde, hajde. Ku jeme, ku çka? O, është herë trash, o grupi. Ku e ke Fragolinën moj? Ku e kemi? O Barbona, o Zhulsa. Ku e ke Fragolinën moj? Ke piçka satan. Hajde, grupo, hajde, o njerëz, ju lutem. Almi hajdeni. Now that you're here, it's wasted love. Hajde, grupo, kemi në një këtu, ju lutem, ju lutem.